Mungesa e mjekëve specialist në Bashkitë e Jugut detyron pacientët nga zonat më të thella të drejtohen spitalit rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Qytetarët dynden që prej orëve të para të mëngjesit për të kryer vizitat tek specialistët. Nga Memalia në Gjirokastër? Po. Po pse nuk ka mjek në Memalia? Te syve. Nuk ka për sy. Nuk ka për sy. Kanë TPL-en, po TPL-en analizojnë. TPL-en ka, po s'ka kompjuterin të saktë ajo. S'ka mjetet. Edhe më tha do është Gjirokastër. Ajo më tha. Nga TPL-en nga Gusmari. Nga Gusmari këtu në Gjirokastër. Nga Gusmari. E vështirë? Po, është pak e vështirë. Madje ka nga ata që udhëtojnë që nga Saranda për të kryer vizita në Gjirokastër. Nga Saranda? Po. Pse nga Saranda në Gjirokastër? Se s'kemi doktora në Saranda. Për çfarë specialiteti? Për dermatolog. S'ka dermatolog në Saranda? Ka një dermatolog, por nuk ishte aftë ajo dhe thatë do shkonë në Gjirokastër. Kemi thirje të bimë ministrisë, të bimë shumë thirje. Doktor zëmre s'ka, kardiolog. Një kishar nga Korsha Iku, ne tani detyrohemi, unë jam edhe operuar një 10 herë, duhet shkoj në Greqi, janë në Tirana, ku mund shkoj. Se doktorat kishte doktora Sarana shumë të mirë, po ikën të gjithë. Përveç pritjes së gjatë, pacientët thonë se për shkak të mosmarrjes së shërbimit në zonën ku banojnë, janë të detyruar të paguajnë kostot e larta të transportit. Unë po bëj 4 herë që kam ardhur. 4 herë kam ardhur. Me këtë analiza ja. TPL-na. Nga TPL-na këtu në Gjirokastër për vizitë? Po. Për ekonomistin. Tani, rruga, paguajtim rrugën, paguajtim makinën. Ikja e mjekve nga Shqipëria ka qenë një alarm vitet e fundit, ndërsa shumë spitale rajonale kanë munges stafi.